دولة في روسيا. Jag brukar ta en kodare gång till dit. Det är bara riktigt. En är skär en droppin, en är raben att det. Ja. Ava på vad kills det är, ava på kills det är. Men inte om. En är tagit vart i min inte om, en är mån inte om. Jo, det är. Nej, nuk e përdor në hitla, më valla bila ka një me, jo boda, litar, dhe e përdorin në stop Tomin. Se përdorin në unë taj umpin, Tomin e përdorin. Kumat. Për me ndore. U dhe sot hajde besim qake. Ta dhe vrasë zni, të lojë zni bot. Ta në të krajski bodi, vej. O, sotin e lojti, e lojti sotin. Ebe? Tolla, o linje rend me Dania Dourum. Hajde me Dourum. Ai hinë. Ai hinë atë. Din luft hinë. 5 minuta njëri ka bërë start lojën. Ku ngarën 300 metra të shkutoj. Ça, shumë ka kraj sa? Po, zokën është po. Njerëz të kanë mbrojtë të troke. O, nuk o këta në sloti, be. Ja, ja, be, ki dhe e vrasu, me. Pizë. E ka glutoj vitin, dhe bëve të rrashini. A, sigur ato patriotat. Era ata se qita unë i garashin. Nuk ka garasha, më të trekur një. Bronzi ku, bronzi. Po të lëtë këta ta? E vaj një parti me rap. Jo. O bron, hajde ma frak. Që, te e gana dir jam. Ilava të dit, sa ndo ka on Ilat shkas. Mës mingus njej. Flergan pa ha. Shtaj në shaf. E pa shvizo. Ta të shqip sa fërë gëllin taj. Më të e i bene mu këta më prane. A, usë më kalion të këcej. Ta të shqip fërë gëllin. Në shtë më dohët. A, ugin, keti papa, në shtë më dohën. Mut. A, jem që dikur të manu të jo. Më shajde, më shajde, ollo, më shajde të këne. Bra, bra. Rajta ja gjë qko ju në ti që lë. Më shajde be. Ti kështaj atejtës, zdripi ataj. Zdë të sëllë, zdë sëllë, të buta. A ki pa dhe njërë taj. Kuta o jo. Rajta. Sëndaj ka. Nëse din të kënë shpalkin një shkote unë në shuati. O, ga shko mërë haka ga. E. O sot, të qaj që i kontrolu vangë në sot. A ugi, grozje. Të dija, që më ka ditë për që... Fu, loma mund, ama shok të vetë jenë kënë, nejta dish. Po dhe ka otër jenë kënë, këtë di... Në rapa të ti për jeshtë.
A ma i disi ku mvran të dit? E në të loja rogët li koki. Rogët e ka spozarnit. Ka përmes mi rogë pa i drejt me, jes ash hitë së lëvizi, gjitë bërët në të bërë. Po unë u zaj i bërë ratët marë. Po më ta kia si kupon për me ndra e emrin bërë? Po. Ma e në për emrin bërë, e në për flamurin për keti kom, si kom përdor hiqë. Ma sa një, lot. Ajt. Të në të lënë, do të me gjime pare për të të lënë. Gift mund dojtë vetë me pare, në të gjinë rake, me pare shkinë sa mund t'ja. Do të si fiton ja. Jo, be, i këna marrë vetë fillim ato, njeri meri më shtep. Jo, jo, më ka zonë diherë. A di në shofor, a e? Sa të fiti në Facebook 3, unë e në të lujme atrivin. Ja, pin zero. Pin zero. Në të raun dhe ka dikta atë shtetë. A e të po dropi në bronë shkoj ki, më shkrajt, vetëm kontrolu e. Njo. Shtaj dhe të kalë dheja, më shkrajt. Në të po, në të po, në ta jo. A ta jo, në të po, në. O, i krajt i valo. O, i vraf. Dhe vraf, a më në tre qeri ka e lëtë. O, një për vraf e taj qëket. O, unë të kontrolu bronë dhe në të në bëkqirë. Te unë ka pa të shamin e njëri. Ej, luftat e Bronx, jo. Mbajtë u në taj dhe sullim ketë. Aga. Aga, si ti mare qenoni së kompjuterat, e në që ta mare battlegroundin, në që më dëllu i maqet dhe njerë. Ja, be, në kompjuter së interesant. Jo, be, këtë e kom. Po sot, hajde për grafikë, po sot. Taj si ta kje shëllqat? Ultra AD, ullqat, Ultra AD, jo AD. Thoj ta instaloj e atë, Call of Duty. E kom e kur. Black 3, Black O 4 e në kiko Battle Royale. Ja, e pajta pa 4 finë se në kom gjitha lo. Kiko Battle Royale ka. Bëj një Bronx kje vret. Hajde Bronx, hajde Bronx. Në të majtë, e që? E që taj. E të lëtaj një omi. Hajde alç. Qështë ta e kida shofa dhe lumur? Të këtë dala për vëllëni. E ka zumë 4 shumë ki. Zduhet ma shumë se zumë 4 shumë, si ti është ushtori fort. Te i roja shpajnë, naga. Kur gjohë më zumë? Hajde, hajde Bronx. Hajde Bronx të dropi, bravo. Bravo, shumë e kike, aga. Po gjithi boj, hiki. Bravo, e vraf me gume. E vraf me gume. Qek hiki qëllon, qek ta më qëllon. Ani, këti i kuhat. Po të kalë sotë, po mbajt e vitin dhe të cullim këtë. Më si kres. Bronxi, më si kres këti se dhe diktoje. Praj, dole pak ma, dole pak ma nije. E, që shtam, bravo. Oga, me ngja mune, ta ishko nga ta ti. Au, Bronx e ko zonë ndore, noj. Po, vola. I e pak si ketë që ama s'ka lidi. Ama Alis, bash mi disë është zonës. Nuk është marrë të ashtë. Da, sa më nujta ko ndërmjetë, për qatë e ko pak më marrë. Po, sa i mund të fitojnë. Ma mund të nera. Unim të... A, zuti vaj era dhe nërë, vëlla. Na e si gjeri për... A, ha, a, a. E, laf? Më po. Ajde, aga. Mos raj qatë e nga të mu, se do fugi për me të barë. Shëndet. Pa, pa, pëse i vajnë qumë ato kolla. Halal të kofte, ja, ja faj strategi e ka, valla. Kik, qefu mës gjurit. Te alon e bu më ndora, vaj, madhune. Më minin. I ka full për smoke, i ka full. Për smoke, i papo. E në thue, shtaj, thue.
Në parë së të ka bëhë kënë aqe. Po brëm, të ndë e ki. Qërë të qërë Shpanja. No, no, linë. Linë se da fitë e lojnë ki. Pa të gjinë, lotë shumë. Ta shofë në të dhëmë rëmë. Se këto e ka vënë me në të vrahë se nuk ka punë. Ne të vërtetoj e se është për këtë klonë, o. Ta e di se këtë kina sakrifika në fillin. Se kina me të vahek në... Mosë gjutë, mosë gjutë, mosë tapë. Unë zë bështrajnë se nuk jenë të kresë me ta. Bravo, bravo. A, me bravo, me bravo. Po thash bë mos unë bravo, me lozi, me. Lësha të hupë dhe e rafë. A bësa oga do fitoje. Mos li bisë, të rajë që ta i hajë. Bësh që ndekë, jo. Ja zonë. Bësh që ta i hajë, të kapli zonë. Bësë e kinjoni, jo të tartë në basë. Dhe shokë. A ki shajton këna. Ki vola alis shajton. Qim se hecka se gje 4 vetër që, bajkë në ka nga. Nuk jon kejt bashk, di jon bashk një veç. E, po vdi shki veç. U ka ndalë glasli, të lo, nuk ka një veç. E në di veta. Oga, ta i e nalt, ato jen posht, mund t'i vraq. Linja vet luje? Valla, mund t'i vraq. Bobe? Nuk e para arsi? No, te mëse ha vejtin. Ke hi, ma që. A, supresor e lo. A, do në ira e lo. Mos i shkon nga të ti. Bobe? O, era do me, era do dvaj. Qa ta i gati, kjes? Gja, se kje da. Mos fol me leje? A, për DJ la i kam bëjt të. Ja, no. Hulka. Që ndi është, që të dërru në të mëzoj, e që e gjenë qosh. Check.